Pjesa e 4. 27. Kultura e jetës islame. Ditët e zgjedhura islame. Ditët apo netët e zgjedhura apo të bekuara janë periudha të caktuara kohore, të cilat, sipas mësimit islam, kanë vlerë më të theksuar se sa kohët e tjera. Për disa nga këto ditë apo net dhe vlerat e tyre ka prova në Kur'an dhe hadith, e për disa ka prova në traditën muslimane. Muslimanët kanë 2 ditë të zgjedhura, 2 ditë të shënuara. 1. Bajramin e Ramazanit dhe 2. Bajramin e Kurbanit. Bajrami i Ramazanit. Bajrami i Ramazanit quhet ndryshe edhe Bajrami i Fitrit, Idul Fitr. Është ditë e zgjedhur, ditë e shënuar, të cilën muslimanët, me daljen e Ramazanit, 3 ditë me radhë, e shënojnë në shenjë gëzimi që përfunduan detyrën e agjerimit të Ramazanit, që falen namazin e teravis, që vizituan më intensivisht xhamit, që dëgjuan ligjërata, duke shpresuar në mëshirën dhe shpërblimin e Allahut. Bajrami i Kurbanit. Bajrami i Kurbanit quhet ndryshe edhe Bajrami i Haxhit, Idul Adha. Është ditë e zgjedhur, ditë e shënuar, të cilën muslimanët e shënojnë më 10, 11, 12 dhe 13 të muajit Dhulhixhe. Krahas namazit të Bajramit, këto ditë muslimanët bëjnë kurban dhe ndalojnë shumicën e mishit të kurbanit për familjen, për të afërmit, të varfrit dhe fqinjet e tyre. Ditët e tjera të bekuara. Muslimanët e nënqiellit ton e kanë bërë traditë që të shënojnë edhe ditë të tjera të mëdha, sikurse viti i ri islam i njohur si Hijreti, Mevludi apo ditëlindja Muhamedit a.s. Netët e mëdha si Lejletul Regaib, Lejletul Miraj, Lejletul Berat dhe Lejletul Qadr. Ditët e shënuara si Betejë e Bedrit, çlirimi i Mekës e të tjera. Viti i ri islam, Hijreti. Viti i ri islam i njohur si Hijreti përcaktohet sipas lëvizjes së hënës rreth tokës dhe ka 354 apo 355 ditë. Ky kalendar ka prejardhjen nga data e Hijretit, nga shpërngulja Muhamedit a.s. dhe muslimanëve të parë nga Meka në Medinë. Dita e parë e vitit të ri islam merret 1 Muharremi. Mevludi. Mevludi është solemnitet të cilën e shënojnë muslimanët më 12 Rabiul Awal, si ditëlindje të Muhamedit a.s. Me këtë rast në për xhami lexohet, këndohet Mevludi. Organizohen ligjërata rasti për jetën dhe veprën e Muhamedit a.s. Këndohet Kur'an. Manifestimet e tilla bëhen edhe në për shtëpi private. Netët e mëdha, netët e bekuara. Lejletul Regaib. Lejletul Regaib apo nata e Regaibit është të njëjtën e parë të muajit Rexheb. Muslimanët atë natë luten më shumë, me qëllim falenderimin ndaj krijuesit dhe shpresës për fitimin e kënaqësisë së Allahut. Konsiderohet se atë natë zëfill Muhamedi a.s. Ajo është nata e dëshirave dhe e shpresave. Lejletul Miraj. Lejletul Miraj apo nata e Mirajit është në muajin Rexheb. Gjatë kësaj nate, Muhamedi a.s. përjetoi ngritjen nga Meka në Jerusalem dhe nga Jerusalemi në lartësitë hynore. Gjatë kësaj nate, muslimanët u obliguan edhe me 5 kohët e namazit. Lejletul Berat. Lejletul Berat apo nata e faljes është në natën e 15 të muajit Shaban. Kjo datë na përkujton çastet kur përcaktohet fati ynë për vitin vijues dhe ardhjen e muajit të gëzueshëm të Ramazanit. Lejletul Qadr. Lejletul Qadri, sipas shumicës së dietarëve, është natën e 27 të muajit Ramazan. Kjo është nata më e zgjedhur në vit. Allahu thotë se kjo natë është më e vlefshme se 1000 muaj të tjerë. Në këtë natë filloi shpallja e Kur'anit. Këtë natë muslimanët organizojnë ligjërata, lexojnë Kur'an, falin namaz, japin sadaka dhe kryejnë veprime të tjera fetare. 3 vëllezërit e mirë.
Mu në mes të qiellit bënte dritë hëna, fliste me planet dhe kish bërë një kuvend. 3 vëllezër të mirë i afroheshin ngadalë. Në këtë gosti të madhe, ta zën nga një vend. 2 nga vëllezërit edhe më herët hënën e kishin parë, po tash do ta çojnë aty edhe vëllain e tretë. U nisën drejt qiellit me një gëzim të madh. Atje ku rrin mjegullat dhe ku pushojnë ret. Nga një bjeshke madhe, befas u pa dritë. Ecte shumë shpejt drejt qiellit në thellësi. Do të mbuloj terrin si asnjëherë. Do të shkëlqej mbi çdo gjë atje në gjithësi. Tash erdhën shpejt edhe 3 vëllezërit e mirë. Më afër po i rrinin hënës së re. Unë jam Regjepi dhe ky është Shabani. Sot erdhi Ramazani, është bashkë me ne. Dhe pas një qetësie foli edhe vëllai i tretë. Unë jam më i madhi vëlla dhe më quajnë Ramazan. Në një natë të madhe që e zgjodhi Allahu, nga lartësitë e qiellit zbriti me Kur'an. Atje në Qabe, në Mekë, në shkretë të tirë, mu në shpellën Hira erdha me një mrekulli. Veç me fjalët më të mira që foli Perëndia, i bëra bashk në një vend me leg dhe njeri. 28. Mirësjellja islame, ahlaku. Mirësjellja islame, ahlaku, etika, morali, është grumbullur rregullash për mirësjelljen. Njeri i mirësjellshëm quhet ai që beson, pranon dhe vepron sipas rregullave të caktuara morale. Dhe njeri i lig quhet ai që nuk beson, ose mbase edhe beson, por që shkel në vazhdimsi rregullat e caktuara morale. Burimet e mirësjelljes islame, ahlakut janë Kur'ani, hadithi dhe burimet dytësore islame, por edhe jeta e njerëzve të shquar në fenë islame. Rregullat mbi moralin islam ndahen në 3 grupe. Detyrat e Allahut xheleshanuhu, detyrat ndaj vetvetes dhe detyrat ndaj njerëzve të tjerë. Lutja për prindërit. Zoti i madh të qofsha fal, babenan që mi ke fal, të lutem i ruaj e mi fal, se i kam si syt në ball. Zoti i madh ti qofsh lavdue, lutem doret mos mi hilshue, nane bab që m'ke fal muhe, natë dit me undihmue. Haki Sharafi. Detyrat ndaj Allahut xheleshanuhu. Allahu krijoi çdo gjë në gjithësi. Ai e krijoi edhe njeriun si kurore të gjitha krijesave. Allahu e veçoi njeriun edhe me mendje, por edhe me porosi të veçanta, shpallje, për ta ndihmuar para vështirësive jetësore. Duke i pasur parasysh të gjitha mirësitë e dhuruara, dietarët detyrat ndaj Allahut xheleshanuhu i kanë ndarë në disa grupe kryesore. Të besojmë fuqishëm në 6 të vërtetat themelore të besimit, shartet e imanit, rregullisht dhe me kënaqësi të i kryejmë detyrat kryesore islame, shtyllat, ruknet e islamit, të kemi bindjen se çdo gjë që ka urdhëruar Allahu është e mirë dhe çdo gjë që ka ndaluar Allahu është e keqe. Allahu xheleshanuhu më do. Ishte një pasditë e vranë të vere. Po bëhesha gati për kursin e gjuhës arabe. Shikova nga dritarja. Era luante me gjethet jeshile. Nuk më duhet ombrella, mendova, dhe dola nga shtëpia. Pas mësimit u nisa drejt shtëpisë. Re të dendura e kishin mbuluar tërë qiellin. Në largësi dëgjoj bubullima. Shpejtova duke menduar se do të arrija në shtëpi para shtrëngatës. Kur arrita aty diku nga gjysma e rrugës për në shtëpi, fryu një erë fort. Filloi dhe shiu. Shiu shumë shpejt u bëi fuqishëm. Gabova që nuk e morra ombrellën me vete. Por tani ishte vonë. Rrobat më ishin bërë qull. U streova në një dru. Dridhesha, kisha të ftohtë. Ndërsa po më kaplonte dhe frika, e lutja Allahun e dashur të më mëshironte.
Në një qast pran meje ndaloi një vetur. U hap dera dhe u dëgjua një zë. Amna, bi, futu brenda shpejt. Ishte gjyshi im që kthehej nga puna. Mendova, duaja mu pranua. Të faleminderit o Zot që mendon për mua dhe që më ndihmove në këtë situatë. Në atë qast e ndjeva që Allahu Gjeleshenuhu vërtet më do. Detyrat ndaj vetvetes. Allahu krijoi njeriun dhe çdo gjë tjetër në gjithësi. Jeta dhe shëndeti duhet të ruhet me kujdes nga njeriu. Ai është amanet nga Allahu i Madhërisëm. Ushqimi, pastërtia, veshëmbathja janë disa nga kushtet për ruajtjen e njeriut. Është detyrë jona të ushqehemi në mënyrë cilësore. Me këtë nuk nënkuptojmë vetëm prodhimet sa më të natyrshme, por edhe cilësinë në pikpamjet të halalit dhe haramit. Mishi dhe prodhimet e derrit, mishi nga coftinat, shtazët e prera në mënyrë të ndaluar, gjaku i shtazëve e të tjera janë të ndaluara. Edhe pijet alkoolike janë të ndaluara. Veshmbathja e stolisur me mjete të ndaluara gjithashtu nuk lejohet. Floriri dhe mëndafshit e meshkujt dhe veshja e ngushtë, provokative dhe të i dukshme nuk lejohet, edhe nëse plotësohen kushtet e tjera. Proverb. Elfu sahibin qalilun, wa aduun wahidun kathirun. Një mishok janë pak, e një armik është shumë. Detyrat ndaj njerëzve të tjerë. Ndër obligimet tona është edhe qëndrimi i mirë, i drejtë dhe i sinqertë ndaj njerëzve të tjerë. Mirësia nënkupton mendimin e mirë për të tjerët, faljen e tyre në raste të caktuara dhe ndihmesa ndaj mjedisit ku vepron. Familja është shtyllë e bashkësisë, e cila është fryt i martesës islame. Prindrit janë obliguar të kujdesen për jetën dhe shëndetin e fëmijëve të vet, kujdesen për edukimin e drejtë fetar dhe tjetër, kujdesen për mësimin e tyre në dije apo zeje dhe aftësimin e tyre për jetë. Lutja e jetimëve. Ba benan ata që s'kan, Zot, me ty shpresën e kanë. Me undih e me udhan, gjdo nevoj ata që kanë. Zot i madh e i vërtet, për jetimët në këtë jetë, dhimt e kujdes këti vetë, pra ata nuk janë të shkret. Haki Sharafi. Fëmijët janë të obliguar të jenë falenderues dhe të bindur ndaj prindërve, të i dëgjojnë, respektojnë, duan dhe ndihmojnë prindërit, të u përgjigjen në ftesën e tyre, të i kujtojnë prindrit e tyre me lutje dhe të japin sadaka në emër të tyre, kujdesen për shëndetin e prindërve, të i ndihmojnë ata me rast sëmundjeje, të i ndihmojnë materialisht nëse prindrit kanë nevojë e të tjerë.